15 shtator, dita ndërkombëtare e demokracisë, ose e thënë ndryshe oksigjeni I globit, Asambleja e përgjithshme e kombeve të bashkuara në vitin 2007 shpalli datën 15 shtator, si ditën kur duhet të festohet çdo vit nga e gjithë bota, si dita ndërkombëtare e demokracisë, qëllimi I vetëm, për të theksuar nevojën e vazhdueshme për promovimin e demokratizimit të shoqërive të ndryshme anë mbambotës dhe për të theksuar rëndësinë e zhvillimit dhe të respektimit të drejtave të njerëzit dhe lirive themelore të çdo individi kudo. Dita botërore e demokracisë, kur reflektohet për mirëkuptim dhe paqe, e kur individi I lirë ndihet zoti vetes, kudo në botë, demokracia ka dhënë frytet e lirisë, ku njerëzimi është bërë më I qytetëruar dhe më I begat, dhe Shqipëria, ndonëse me një demokraci të brisht, është e vendosur t'i bashkohet botës demokratike. Gjithsesi, pranvera e lindjes apo pranvera arabe, po rrezikohet nga dimri I luftës së ftohtë. Tashmë bota po jeton në paqe me ankthin e luftës, vatra zjarri dhe kërcënimet terroriste ka gjithandej. Një arsye kjo, se Papa Francesku këshillon frymën e mirëkuptimit dhe të dialogut. Demokracia, kjo vlerë universale, e bazuar në shprehjen e lirë të popujve për të vendosur vetë sistemet e tyre politike, ekonomike, shoqërore e kulturore, sot po tronditet frikshëm. Prapse prap, dëshira dhe nevoja për këtë vlerë universale e përmbys aktualitetin kërcënues për ta bërë më të fortë individin të luftojë me fitoren e garantuar. Këtë vit, parlamentet në të gjithë botën po theksojnë nevojën urgjente për të angazhuar të rinjtë me demokracinë si dy protagonistë të shoqërisë që nuk bëjnë dot pa njëri tjetrin.